shtëpi për një çik internet dhe relax. Sa shijon me atë shiun aty jashtë. Por, nëse Toni është një djalë që punon nga shtëpia bashkë me të dashurën e tij Zysh Evën, ja çfarë do i duhej? Ose jo, Toni mund të jetë edhe një gjysh, ka lezet, me tablet, me internet. Super gjysh pra! Cili do të jesh, ka një paket super fibra që të vjen për 7, deri në 1 GB për sekond, duke nisur nga 700 lek në muaj. Dhe kështu, fal Alt Telekom, mund të gjesh lehtësisht internetin që është fix për ty. Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në transmitimin e drejt për drejt të programit Pasdites, duke shpresuar që sot keni patur një ditë mirë dhe të këndshme. Ju ftoj që të na ndiqni në këtë pasdite tonën, e cila do të ketë një tjetër tematik. Në fakt, nga dita e djeshme ku folëm për investime, për fillimin e sezonit shkollor, për përgatitjen e sezonit të vjeshtës dhe gjitha këto me radhë, do të ndalemi tek pjesa artistike. Dhe do të flasim pikërisht për pikturën. Do të flasim për një ekspozitë shumë të bukur, e cila ka filluar që në datën 4 shtator dhe do të jetë deri në datën 24 shtator në Galerinë Oda, pikërisht nga piktoria Teuta Lagja. Ekspozita mban emrin Lule Bor dhe ne do të mësojmë më shumë rreth kësaj ekspozite, por edhe rreth karrierës së gjatë në pikturë të piktores që ne sot kemi në studio. Duke uruar mirëseardhjen e përshëndesim. Mirëseardhje në program. Mirëseu gjithë. Kënaqësi që ju kam në studio. Gjithashtu. Suksese për ekspozitën tuaj. Shumë faleminderit. E cila vazhdon akoma dhe disa ditë do të jetë pra e hapur në Galerinë Oda për gjithë të interesuarit, të cilët ndoshta mund ta kenë humbur ekspozitën gjatë këtyre ditëve, por janë akoma në kohë për të vizituar këtë ekspozitë, e cila është shumë interesante dhe për këtë ne do të flasim në program. Faleminderit shumë. Cila është piktura preferuar e ekspozitës, se nuk do fillojmë me njerëz se si erdhi ekspozita. Piktura e posterit mendoj se është një prej dashurive. Prandaj doli edhe emri Lule Bor i ekspozitës. Do thot ajo që qëndron edhe në studion tonë. Lule Bor është pikërisht nga dashuria e madhe për Lule Borën, apo sepse kjo pikturë të ngjiti më shumë se gjitha te Uta? Përfshihen të dyja, sepse dashurinë për Lule Borën nuk besoj se ka shkodron që nuk e ka. Mm-hmm. Nërsa e dyta, normalisht edhe piktura pati një kol po të veçantë te unë, sepse është edhe, do thot, marim spundu prej në disa ndjenjave, dhe ajo pikturë ka ndjenjë për mua, kështu që mori dhe titullin Lule Bor. Duke qenë se përgjithsisht natyra jote është tek peisazhe, tek natyra që pra tek lulet, pse zgjedh ndoshta këtë lloj natyre të qetë në pikturat e tua? Faktikisht Lule Borat e mia nuk janë krejt qeta. Vin pak me atë lëvizjen, në qofse i vemrej dhe sfondet janë goxha me lëvizje, do thotë që tregojnë natyrën energjike, kanë ngjyra. Por e fundi që erdhi një lule bore bardhë, më e qetë, ajo që ishte në hyrjen e ekspozitës në fund, natën e fundit. I ndan dot pikturat nga njëra tjetra kur i bën? Ka që i ndaj, ka që nuk arriti i ndaj. Disa të tjera bëhen si gishtat e dorës që nuk i shkëpos dot, ka disa të tjera që mund të veçohen që në fillim në një qoshe se nuk futet dhe dashurit e mija. Çdo lloj profesioni ka dashurin e ti brënda. Nuk diskutohet, unë kam dy dashuri. Pse është piktura dhe pse është piktura dashuria jote dhe çfarë do thotë është piktore? Unë kam dy dashuri, e para normalisht është piktura sepse kur fillova pikturën unë isha në moshë të hershme, isha shumë e vogël. Ndërsa më vonë mora profesionin e mësuesisë dhe tashmë të dyja kalojnë paralel me njëra tjetrën. Ti kombinosh të dyja është shumë mirë, sepse dashuria për pikturën të bën që të mësosh edhe nxënësit të pikturojnë. Dhe unë e di që marrëdhënia jote me nxënësit është shumë e mirë, nxënësit e duan shumë mësimdhënien nga ju në fakt, për shkak të dashurisë që ju transmetoni dhe mënyrës se si i edukoni ato.
Por, të pikturosh, a duhet talent apo duhet vetëm punë? As nuk diskutohet që i duhet talent. Unë mendoj se piktura është diçka që i lind, por kohët e fundit po diskutohet që piktura është edhe mësim. Do thotë ka dalë një lloj arti që mjafton të mësosh teknika dhe bëhesh artist. Faktikisht që ta ndjesh pikturën dhe dish të flasësh për të dhe ta përjetësosh, duhet t'jesh një piktor brenda vetes. Mund bëjnë piktura shumë njerëz të ndryshëm, mund përdorin teknika të ndryshme, po nuk është se ndjen një lloj si piktort. Cila është karakteristika që ti vren edhe tek nxënësit që të kujton veten kur ishe e vogël dhe që pra ky nxënës ka premisa që të jetë piktor në të ardhmen? Atë pikërisht nxënësit që ngjojnë me ne. Faktikisht dashurinë për nxënësit e kam me gjithë, por ndonjë që spikat për shkakun e talentin e pikturës të jep një ndjesi ndryshe se thu tek ai fëmijë do trashëgoj diçka nga profesioni im i dytë, piktura, dhe do jap atij me vete që në të ardhmen ta ketë dhe të ecë përpara. Ka ndodhur, kam pasur nxënës të suksesshëm që kanë nuk e kanë bërë karrierën si piktor, kanë marrë një profesion tjetër, por pikturën e kanë bërë profesion të dytë si mësuesi atyre si unë. Sa të interesuar janë të rit sot për pikturën, Teuta? Po varet. Faktikisht, meshkujt janë më pak të interesuar, sepse jepen pas gjërave më fitim përurëse, sepse arti tek ne, sidomos në Shkodër, nuk është se është krejt fitim përurës, por vajzat jepen më shumë tek arti, por mendoj që një moshë të ri janë të interesuar, nëse një moshë të rritur e lën pak pastoret. Dhe pikërisht për këtë le të flasim edhe për ekspozitën. Cila ka qenë grup mosha që e ka vizituar më shumë ekspozitën? Grup mosha faktikisht është mosha ime pak a shumë, mund të them, sepse ishin ato njerëz që tërhiqeshin qoftë nga profesioni, qoftë nga kurioziteti për të parë pikturën pas disa vitesh, do të thotë. Mund të ishin edhe pak më të mëdhenj se unë, por kishim edhe target grupin e rinis, që ishte një emocion vete dhe qëndruan deri në fund të ekspozitës dhe nuk pranonin as largoheshin. Cilat ishin emocionet e tua në ditën e parë të ekspozitës? Po, pse jo edhe në ditët e tjera, sepse nuk keni qëndruar aty? Dita e parë faktikisht ishte gjithë emocione, sepse është një surprizë dhe nuk e di se si do ta presin njerëzit, nuk e di se si do të shkojë. Janë emocione fillestare që nuk i ki përjetu herët e tjera dhe gjithmonë a thu dhe të dalë bukur kjo, si dhe të dalë kjo dhe do më thanë, është e ndjesia e frikës pak, se si dhe të përjetohet. Ndërkoni do t'ju njohim me disa nga pikturat që janë në këtë rast në të printuara, sigurisht, por thjesht për të krijuar idenë e disa nga punimeve të Teutës. Disa janë ekspozite, disa të tjera jo, por ne do t'i prezentojmë për ju dhe sigurisht edhe do t'i komentojmë pak sa. Qëndrojmë sërish tek lulebora. Tek lulebora, që kam vendosur në grupë. Kjo është një lulebor që kanë gjallur shumë pyetje, pse lulebora sipër është në gjysëm. Po pikërisht kjo është arsyeja që njerëzit të flasin për te, dhe ta imaginojnë e gjysmën tjetër që nuk është aty. Dhe të komentojnë për lulebore. Dhe të pikërisht. Nga lulebore do të ndalim i tek një tjetër. Kjo është lulebora kryesore, mund të sjellësh në vertikal. Po, më fal. Kjo është lulebora e malle që zhvendron në hyrje të galerisë. Është, nuk e kam matur, po më duket se është 1 m/90, diçka e malle. Dhe vjen e bardh, sepse klientët, miqësia, po kërkojnë një lulebor të bardh, sepse duke qenë se tradicionalia është e bardh, donin atë. Është punuar një natë për para ekspozitës. Edhe është shumë e bukur lulebora e bardh dhe është shumë bukur edhe këtu në fakt. Lulja djelit është një pjesë e dashurisë time. Pra ti ke një dashuri tjetër për lulet pas pikturës? Por normalisht, sepse shpinë e kam plot me lule dhe po lulja diellit është simbol i veçantë sepse është lulja që gjithmonë sjell kokën nga dielli, do thotë gjithmonë rrezatuese. Prandaj është gjithmonë diçka që jep mesazhe pozitive. Sigurisht, dhe është shumë e bukur, do thoja. Ka edhe ngjyra shumë të bukura dhe të ndritshme. Këtu kalon në profilin e akuareleve, bojërave të ujit dhe rapitografëve. Ky është thefi. Është punuar gjatë pas diteve, kur kam kohë të lirë, sepse me këta nuk bëj shumë rrëmuj në përshpi, mund punoj dhe në tavolinë. Si e gjenë kohën për të punuar? Po, prandaj po them se këto grafikat dhe akuarelet i punoj gjatë periullës kur ndihem më e lirë në familje, pra do të kam një periull 2-3 orë ulem,
sepse piktura më ha më shumë kohë. Duhet kemi një kohë më gjatë për të punuar 5-6 orë në vazhdimësi. Dalim sërish tek lulet. Përsëri tek lulet, to I kam fotografuar gjatë kohës që po shkoja në punë, lulkuqet. Do të thonë, çdo gjë mund të më japë një spunt për një pikturë të ardhmen. Për një pikturë të ardhmen. Për një pikturë të ardhmen. Do të jetë zakonisht në mëngjes kur shkoj në punë me biçikletë. Edhe ai shpilikani ynë kaçorrel. Është frymzuar nga fotot tona të marra në internet. Është sjell në punime. Është shumë interesant në fakt kombinimi I ngjyrave dhe ajo çfarë përcjell kjo pikturë e pelikanit. Aty është qëllimi, do thotë se pelikani vetë vjen vetëm me pjesën e zezë, ndërsa pjesa e verdhë dhe blu e kombinuar e jep atë gjallërinë pikturës, punimit. Sigurisht, duke përfaqësuar besoj liçenin edhe normalisht, nuk diskutohet sepse çdo element në galeri pothuajse përfaqëson shkodrën, përveç kësaj që është e Parisit. Si erdhi kjo kulla e Parisit? E dim kjo, që është një dashuri për gjithë botën. Jo, faktikisht kjo vjen si një bashkëpunim, sepse unë kam 2-3 grafika, jo, kam 4 grafika në bashkëpunim me një fotografë amerikane, me cilën ajo fotografon dhe unë I kthej në grafika punimet. Dhe mendojmë që në të ardhmen të bëjmë një ekspozitë apo diçka e tillë dhe prandaj usohen si elemente edhe në ekspozitë. Grafikat, si që tam, nuk janë ashtë të vështire sa piktura, apo jo? Janë, nuk është janë të lejta, po hanë më pak kohë. Unë të sjellish në horizontalet, e? Arë dhe kjo është bashkëpunimi me atë, sepse është foto në New York e marë. është fotoja që të thash është këthyër në grafik. Para që një ditë dimri. Një ditë dimri në New York. Kalëm të këtë tjetra? Kjo është e jona ura mesit, dëshuri I. Ura vete, që shkodranët në fakt e shkodranë kanë. Gjenë qëtësi. E kanë në përshpia pa tjetër një piktur të urës të mesit. Nuk mund të mungon të ura mesit në punime. E të shajmë këtë? Në vertikal. Në vertikal, po. Ajo është një pemë në ditë dimri. Praktikisht në djesia që sel piktura originale është ndryshe faktikisht nga printimi, po. Sigurisht. Ishte pa mundur që silëshin. Që ti sel një gjitha pikturat. Shajmë këtë, kjo është preferuara ime. Shikimi macës. Është e fshirë në basë një dërat. Një vrime. Për faktikisht ajo mund t'jem përjetohet në mënyrat e ndryshme, sepse tek ajo vrim zakonisht qëndron miu. Në këtë rast qëndron macë. Qëndron macë, ja. Kjo ishte një foto, si erdi kjo pikturë? Faktikisht është foto nga interneti, e marë. Tërheq do thot diqka. Me rastet të rriqemi nga natyra direkt, me rastet të rriqemi nga një foto. Nuk është të thënë që gjithmonë të kemi natyrën prezent. Po, që të kemi diçka konkrete për balë. Ja të kemi me një tjetër. Ajo është dimër, një dimër I ndezur. Një dimër plot ngjyra. Nuk I duhet të qeta. Një dimër plot ngjyra. Plot ngjyra. Me gjithë se mungojnë gjethet, por... Nuk të jep natyrën e trishtimit, do thotë. Nuk të futë, të jep një ndjesi emocionale pozitive. Një ndjesi pranvere, më shumë se sa dimri t'je e pjo piktur. Leta këthejmë kështu. Po. Vjeshtë. Vjeshtat janë të preferurat e mija. I kam... Unë pikturoj shumë modelet të ndryshme, po vjeshtat janë pasioni. Më dalohen se dalohen edhe prej tjera. Vjeshta besoj ka shumë element që të lejojnë edhe të eksplorosh në pikturë. Po, përveç se ka shumë element duhet dhe të ndjesh. Nuk e di sa, ajo është pjesë e liçenit të Shkodrës, tek Moloja, aty ku sot është bypassi. Faktikisht vjen edhe si një mesazh, kjo është pjesa që është mbuluar nga bypassi I sotëm. Pjesa ku shihet nga pedonalia, do të thotë është, për mua është një gjëna që është mbuluar kjo pjesë, duhet ishte park. Do t'ishte e dukshme. Shemë që këtu ka edhe një... Ka edhe shpend, pra. Po, është qapka. Është elementi qapkës. Është marë... Janë elementit të liçenit tonë, janë të gjitha të menduara. Është elementi liçenit tonë që është futur në mes të punimit. Mund kemë hargjuar një ditë I gjysëm vetëm me qapkën, sepse po të jetë në original, ka shumë elemente që e dalojnë me puplat, me syrin, me reflektimin bi ujë. Dhe bënë këtë shumë të veçanë. Ajo aty vjen në bregun e lumit kjerë që është poshtë kalas Shkodrës nga pjesa e gjamisë plumbit. Pavarësisht se në pikturë nuk është gjamia.
janë shtuar pak elementet e bimësisë që të marrë një pamje pikturë ndryshe. Edhe kjo është një pikturë shumë e ndezur, se ta kanë. Shumë e ndezur me një kornizë fantastike që e sjell atë në modelin klasik. Po, vërtet duket. Është pëlqyer shumë faktikisht. Kjo është për sallonet më dhaja dhe pse jo, ambiente. Është pëlqyer shumë faktikisht. Shumë artistike. Edhe kjo është pjesë e liçenit tonë, është pjesa që shikohet pak pa shkute ura bunds. Mund ta shikosh si profil pak pa dalt. E ka pjartës gjysëm liçenin, gjysëm bunën, pak a shumë. Edhe një deg, po aty faktikisht ka një element të bukur dhe korniza, sepse është punuar edhe korniza me dorë. Pra kam shtuar elemente edhe brenda kornizës. Shumë e bukur edhe kjo. Edhe kjo pjesë e saj varkës këtu. E varkës, si po futur pak sa kokën. Është shumë, shumë të hece. Të gjithë do të kishin ndashur qini që ka aty të ja barkë. Sigurisht. Shumë të hece dhe interesante në të njëtën kohë. Kjo nuk dalohet tek pjesa printimit, po në original ka një kordon tek pjesa urës, ajo pjesa ku mbështeten duart e ura, dhe të gjithë shkonin dhe e preknin, sepse jepte ndjesi ajo pjesa me relief në pikturë, i duke e veçantë. Do të thotë është pjesë litarit vërtet, pjesa që mbështeten parmakët. Kjo ishte një foto nga interneti, apo kishe frymëzim dhe e pedi kukte? Jo, pjesa e bimësis është parë, nërsa pjesa e poshtë më shkresi është e kryuar, sepse po gjeja lidhjen midis pikturës dhe fantazova diçka. Duket si një pjesës parajs, e kjo në pak me këto në gjyret, shumë e kukër. Kështë qëllimi unë, aty është një triptik, po është bashkuar edhe një piktur tjetër, dy pikturat lartë dhe ajo majtës, janë triptik, që ndrojnë treshe së bashku. Shumë interesante edhe kjo. Dhe ndalemi të këtë diçka krejt tjetër. Krejtësisht tjetër. Pra, Teuta nuk mjaftohet vetëm me pikturën. Jo. Por, për te pikturës janë edhe disa element të tjerë. Po, për te akrilikut, vajit, grafikës, rapidografi që janë punime me rezerva që kam mjaft dhe të tjerave aty në foto ju keni punime me tapa shishesh. Shumë interesant. Ishte menduar që ishte pjesë një projekti shkollor, mindful learning, pra të fusim trurin në punë gjatë të mësuarit, të kishim bashkëpunimin midis trurit dhe mendjes, por nuk u arrit në shkollë, kështu që e bëra në shtëpi sepse ishte periudha pandemisë. Po gjithsesi unë kam lidhur të papa mjaftueshëm për ta bërë dhe një projekt tjetër në shkollë. Pra këtu janë 1800 tapa. Mund t'i shtyj kuriozitet e njerëzit se ku numërova tapat. Në fakt nuk kam numëruar tapat, kam numëruar thumbat. Sepse paketat e thumbave janë qindshe dhe unë di që kam bler 18 paketa qindshe. Sa vështirë ishte për ta bërë këtë? Në fakt sepse është shumë interesante. Jo, kam harxhuar një javë punë, po historia më e bukur me të është kur shkoja në dyqan blija thumbat. Sepse kur blija 2-3 paketa, me ato të lëndë vetë nërtimit, thonin kjo femër me 300 thuma që do bëjë. Pas të e kur i thash mi e me kilogram, mi e për dhe disa paku tjera ishte dhe me qëshara. Shumë interesant. Po, si a bërë me tapët e shishëve, se 1800 tapa? 1800 tapa, mi kanë mbledhur familjarët e mi. Për sëri, vazhdoj të mbledhë, për sëri mbledhën ata. Cila është domethënia e kësaj? Ajo faktikisht është një mandala, mandalat nuk janë traditë e jonë, me sa di unë është traditë e indisë, ato i ndërtojnë vazhdimisht me pluhur me ngjyra ose me lule, me petale lulesh, vonojnë me orë duke i ndërtuar dhe pasi i ndërtojnë i prishin bënda një kohë shumë të shkurtër me mesajin që jo çdo gjë është e përhershme. Do të thotë të mos fiksohemi pas gjërave materiale, po do të thotë që çdo gjë në këtë botë do të ikë, do të prishet dhe të mos fiksohemi pas tyre. Faktikisht unë nuk e kam prishur. Sigurisht. Do të ishte gjuna të prishë gjithë këtë punë. Si e shohin njerëzit këtë dhe sa ju atërheqë vëmendje në fakt? Ato faktikisht kanë kërkuar ta gjejnë se ku ndodhet. Faktikisht është brenda shtëpisë time, kështu që nuk e gjejnë dot. Kjo është në obor apo? Po, normalisht është tek pjesa e garazhit, tek hyrja. Sa madhe është? Po ajo është diçka të 2 metra e gjysmë, më shumë mund të jetë diametri. Se kam parasysh se kam madh, po. Po, mjaftueshmërisht shumë e madhe. Për të bërë një faqe, është goxha e madhe, është deri tek pisa lart e avullisë, gjithë krejt lart.
Pra për një javë arrita që ta përfundoje. Për një javë gjatë pandemisë se kisha kohë, po ishte periudhë tjetër do vonoja një muaj. Bërë ndonjë gabim në renditjen e këtyre tapave? Jo, sepse ato shkojnë në mënyrë simetrike, numëron 4 tapa ke një tjetër, numëron 2 tapa ke një tjetër, do të shkojnë pak a shumë në varg me njëra tjetrën. Nuk ka ndonjë gabim të dukshëm, do të thotë kështu. Pavarësisht se nuk është se kam menduar thellë, po nuk ka. Shumë e bukur, edhe nuk e di, kanë kërkuar njerëz që të kenë diçka të tillë në për... E kanë vlerësuar, unë mund të sjell atë edhe në një fibër, ose në një dras, në qofë se njeri mund të pëlqejë atë, po aty nuk e marrin dot. Aty sigurisht, se është në oborin tonë, dhe i kidhën shumë jeshi oborit me këtë gjë. Diçka ndryshe. Dhe kjo është gjë mirë kur njeriu ka talent për një pjesë, sepse... Familja është ajo që i përfiton e para. E para, normalisht. Dhe ndalemi tek moralet. Moralet kam disa, faktikisht, por kryesisht janë ambiente private, janë dhomat e fëmijëve, janë klasa ime, klasat e fëmijëve, klasa e mbesës, do thotë ka klasat ndryshme që janë punuar, dhe kjo është te dera te hyrja e shkollës. Sa të vështira janë moralet, Teuta? Po, moralet unë mund t'i konsideroj të njëjta me pikturën, në qofë se do punohen vërtet me artë, ose nëse do punohen të thjeshtë, mund t'jene edhe, mund përdoren stampa dhe përdoret shumë shpet, do të po varet. To punim unë i kam bërë gjitha me dorë dhe janë bërë në bashkëpunim dhe me nxënësit, sepse ishin pjesë e një projekti. Do të unë ja bëja gati modelin, ato në gjërosnin petalet të ndryshme. Herë në gjërosnin, herë me prishin ato që kisha bërë unë. Sigurisht. Përsa ko mund të përfundohet zakonisht një një marrë? Jo, nuk e di, faktikisht, sepse me atë kam punuar një javë, se unë isha në mësim dhe morali është punuar gjatë kohës që unë isha ose në pushim të mau, ose pas mësimi, sepse nxënësit tërhiqeshin dhe nuk shkonin në klasë, vinin pas morales. Dhe këshu më është dashur që të punoj pas punës, ose gjatë pushimeve. Pra nxënësit nxiten nga aktivitetet të tjera? Nuk diskutohet, biles të mendosh se disa nxënës që e mbani, o, po për që po bëni ju që filluan duke marrë si me lojë në fillim, sa po kalon dhe një dit, a ma ep dhe mua një furqë, a ti bleju në bojrë dhe të vazhdoj e të punoj, dhe thot, mjafton një nxitje, ata kopjojnë, dhe thot, në qofë se e shojnë se vërtet është e bugur diçka, e bëjnë. Pavarësisht se në fillim i duket se është më mirë të tallen, pastaj njëse mënyra hanë fjallën e vetë. Në klasë, sigurisht që klasa duhet jetë... E ka me morale. Me morale. Me morale, fillën që të dera, faktikisht. Të dera, kam përdorë dy tuba të mëjnë për këtyre të fundit të tekstileve, që janë, dhe kam këtyre në formë lapsash. Pastaj vjen komplet dera që është ngjyrosur dhe punuar, se faktikisht dhe dyert nuk është janë gjënje aqë të bukur. Ne në fshatë nuk kanë ndo një investim të malë. Dhe është cilë një pamje mbëllë për fëmi, sepse vjetë kisha klasë të parë dhe doja ti të ndoja me shkollën, me... Pastaj vjenë sa po hapin dire në kanë moralin e madhe, që është 6 metra, me 3 metra e lartë, dhe ndjehen grohtë. Sigurisht. Ndjehen grohtë. Në fakt është shumë bukur që të tërheqësh vëmendjen e nxënësve në këtë lloj forme. Ajo është gjëja parë që duhet bërë vizuale në fillim. Sigurisht. Sepse kjo është ndikimi i parë pozitiv dhe më pas, edhe marrëdhënia me mësuesen që besoj është e mirë, duke u ndikuar edhe nga kjo pjesë. Nuk më takon mua ta them, por mendoj që kam një marrëdhënie shumë të mirë, sidomos me fëmijët e këtij brezi që kam. Ndihem shumë e privilegjuar, kam dhe prind bashkëpunues, po fëmijët janë shumë të mbëllet se u bën përshtypje edhe kolegëve të mi. Duke qenë se më përpara, Teuta, si që tam, kemi patur edhe bashkëpunime në për ekspozitat të ndryshme. Zakonisht, çfarë zgjidhje për të prezentuar, për para se të ndalim edhe tek diçka tjetër shumë e veçantë? Po, varet tek tema ekspozitës, sepse në qofë se ekspozita ishte shkodra, normalisht që duhej një element i shkodrës. Do thotë gjithë shka varë, në qofë se ekspozita ishte me tema në pranverë, duhet i shka që i ka lidhe me pranverën. Ekspozitet i kam fiduar që në vitin 2000, kur isha studente, aty fidova ekspozitin e parë në bashkëpunim dhe me dy studentët tjerë. Pas ta i kam marë pjesë vazhdimisht në ekspozitat të ndryshme, tek tuk me punime, jo me shumë do thotë, po me pak. Dhe kam pasur dhe vlerësim në njërë nga ekspozita që është bërë nga shoqata Labeat Kultë,
ku ishte në Shatorvan ishin të hapura punimet në cilën mora çmimin e parë. Pastaj kryesisht janë to të fundit që vinë, dy vitet e fundit që jam më aktive, do thotë. Le të ndalemi tek diçka shumë e veçantë, është pikërisht kjo që ke në tuaj. Atëherë, ky është një element i ri, i cili nuk e kam ekspozuar në ekspozitë, sepse un kam elemente të ndryshme dhe do sjellja një konfuzion, do thotë aty. Ky te kam quajtur Ballkani. Sepse në çdo element që mund prekish me dorë është një element i qyteteve të ndryshme, pjesë të Ballkanit. Atëherë drurin e marrim nga Velipoja, Guask, është Guask, të gjitha këto janë Guaskë, janë të marrë në Budva, në Kotor, këto farat janë të marrë në Kroaci, këto gurët këtu, se unë nuk i mbaj mend krejtësisht, po mund të them vendet në të cilat kam qenë dhe i mblell gjithmonë, ose në Budva, ose në Kotor, se nuk i kujtoj krejt mirë, Rëra është i Pogradecit, kjo është pjesë Alçiet, nërsa Kongujt i kam mjellur vetë dhe i rris dhe i bëj pjesë të punimeve të mija artistike. Si erdhi kjo ide në fakt për të bërë këtë gjë? Mos më pyetni, nuk e di. Faktikisht kur bëj këto instalacionet nuk ka formulë. Këto vijnë duke punuar, të vjen, më pëlqen, nuk më pëlqen. Do thotë tashtoj këtë element, nuk më pëlqen. Derisa pra është një ndjesi, prandaj të thash, jo, arti nuk është diçka që thuhet unë do mësoj dhe do bëhem artist. Është diçka që të buron nga brenda, prandaj thash një artist e di kur duhet dhe kur nuk duhet diçka. Prandaj të thash, në fillim unë nuk bëj dot formula se si do ta bëj këtë. Po kur ulem dhe punoj, e di se si duhet. Erdhi fundi, u soll me pjesën e ujit, ku këto duken si varka dhe vapor, dhe këtu duket qyteti me pjesën e gurëve dhe pallate. Faktikisht u pritet që të vendoset dhe një dhamb dhe të përdoret si abazhur në dhomat e gjumit. Kjo është vërtet shumë interesante dhe në fakt kjo duke si një pjesa e drurit, duke si një drejë aty më atë. Po nuk sillet dot në foto sepse ka pjesën e lartësisë të drurit dhe nuk dalin gjërat ashtu siç mund të ndjehen në realitet. Shumë e bukur dhe shumë e veçantë. Ki bër plot nga kjo? Kam punime të tjera. Punimi që ishte më i madh dhe më i bukur që e konsideroj si më vete të veçantë është një pyll me kunguj, kunguj t'i kam rritur vetë, dhe ajo vjen me mallësi diçka tek 67 cm katror, dhe kam vënuar një muaj ta punoj atë. Si e gjen kohën për t'i bërë gjitha këto dhe për t'i ndërthurë pikturat, instalacionet? Që vuan nga rrëmuja gjithmonë. Sa të gjithmonë kam një cep në kuzhinë ose në koridor, ku punimet e mija rrinë të hapura, sepse është ftohtë dhe nuk punoj dot në koridor, se duar dridhe, nuk punoj dot, duhet ngrohtë. Nuk kemi sistem ngroje të gjitha dhomat, kështu që normalisht do rrinë të dhoma me ngrohtë dhe mblidhemi aty. Mblidhemi aty. Nërsa gjatë periudhës së vjeshtës dhe pranverës punoj jashtë, në veranë, përdori oborrin, hapësirat e jashtme. Besoj familja është mbështetëse ndaj të... Po, normalisht e para ndaj rrëmujës. Edhe ndaj kohës që nuk jo a dedikon plotësisht. Po, edhe pas taj pjesa tjetër. Faktikisht mundohem që atyret mos i lë gjemangut, sepse kjo ishte arsyeja që edhe unë vonovat bëj ekspozitin, që mos i mungoj as gjë nga pjesa një nëne, një gruaje, një bije, motra, që rolit kemi në familje tona. Dhe... Pra, soli vonesën të ekspozita kjo arsu. Gjitha të ato janë krenarë për ty, për arritje dhe për suksesin. Besoj se po. Ne do të ndalimi në një hapësirë të shkurtër publicitare në këto momente dhe do të rikthehemi sërish në studio. Vazhdojmë të jemi me piktoren Teuta Lagja, e cila do të na flasë sërish për ekspozitën Lulebor.
së shpejti Shkodrës do I rikthehet në identitet, perla e saj, kafja e madhe. Në kuadër të restaurimit dhe rikthimit të vlerave në Shkodër, ftohen të gjitha ata ish punonjës apo klientë saj që posedojnë foto brenda ose jashtë ambienteve të kafes së madhe, të kontribuojnë në ndërtimin e muzeut fotografik brenda ambienteve të rikonstruktuara të kafes së madhe. Për detaje na kontaktoni në 069 20 20 585. Shkodra do ju jetë mirënjohëse. Kafja e madhe do krenohet me ju.
Ja të kemi rikthyer në studio, vazhdojmë të shoqërojmë të gjithëve në program dhe kthehemi në pjesën e fundit për të folur për shegat. Dhe jo shegat që ham, po shegat në pikturë në fakt. Ja të kemi një pikturë shumë interesante që Gazi do të na e tregoj. Teuta, ke sjell shegat. Shegat. Ato faktikisht nuk ishin pjesë ekspozitës, po janë pjesë atyre që unë baj si punime rezervë. Këto punime janë, kë punim frëmzohet nga shegat e zonës ku unë punoj, do thot ka 18 vite ajo foto nga e cila është marrë frëmzimi, mora shega nga zona aty ku punoj në oblik, bashkë me lulet e egra dhe kryova një natyrë të qetë, e cila u këthyë në një pikturë. Një natyrë e qetë, në një pikturë shumë të bukur, me shumë gjyra, sa që duken të vërteta këto shegat, edhe goja lëngë tani që flasim, sepse jemi fix për para periudës për të fillimit të shegat. Të shenë, nxënësit duke ditur që unë i piktoroj shegat, i këpusin bashkë me bishtin, bashkë me gjethet, dhe janë bërë gjysëm artist dhe nuk i këpusin direkt të kërë. Që ta kompozojnë pikturë. Që ta kompozojnë mësusja se i do për pikturë. Shumë interesante. Piktura në vetë vete nuk është thjesht e bukur, por piktura përcjell mesazhe. Përcjell mesazhe. Dhe kemi një pikturë tjetër që përcjell një mesazh shumë fort. Ajo është e para shumë viteve, apo jo? Po, po. Ajo është e përpara 20 viteve, është e pafajshme, titulli. Është grafik dhe në qëndër të punimi qëndron një vajzë nudu e cila sillet nga deti. Normalisht mesazhet janë të para 20 viteve në lidhje me shfrytëzimin e femrës dhe ajo ndihet aq e turpëruar dhe pse ambienti është bosh, pavarësisht duke ditur se ardhmja e saj nuk është aq e ndritur. Dhe ka përcjell mesazhe të forta. Do të thotë ka edhe ato natyra është e egërsuar, është shiu, janë rreti zeza. Më thotë, çdo element jepa të ndjesinë e frikës dhe trishtimit e saj. Sigurisht, janë në fakt shumë interesante këto, mirë, po nuk i ki përfshirë në ekspozitën tënde, duke qenë se i bazuar tek elementet e Shkodrës, apo jo? Në ekspozitë, bashkë me kuratorën time, Rosa Fashkuza, kemi eliminuar goxha punime, mund t'jenë gati gjysma që janë hequr, sepse zgjodhëm një tematikë që ishte lulebora dhe Shkodra. Dhe ndoshta kjo ishte arsyeja që Shkodranë të dashurun me ekspozitën, sepse çdo element ishte i mirë menduar dhe i sjedhur me i dashurit veçantë për qytetin. Dhe po thuj se çdo gurë që ishte aty, ishte i vendosur nga qyteti ynë, i marrë dhe i sjellë aty. Sa vlerësohet sot piktura Teuta në tërësinë? Moralisht apo materialisht? Në gjitha kuptimet e vlerësimeve. Moralisht mund të them që njerëzit e duan, e pëlqejnë, por kur vjen puna për ta blerë e kanë të vështirë. Normalisht që futet faktori ekonomik për shumë familje, por ndonjëherë dhe jo. Ka familje që e kanë dhe mundësinë dhe para pëlqejnë dhe shkojnë tek e printuar, se sa tek të mbështisë një artist. Ndoshta duke shtuar thjesht një shumë krejt të vogël dhe të sjellë një vepër arti në shtëpi që vetëm rrit vlerën me kalimin e viteve. Pra do të thotë nuk i humb asgjë. Po institucionet, sa mbështetës janë ndaj artit? Në këtë rast pikturës? Po thuaj se farë. Nuk, unë personalisht, mund të them e plotkoj, nuk ndjej përkrahje për e askujt, pavarësisht mbështetjes morale që mund të mjetë dhënë me gojë ose nga miqtë e mi, por mbështetje konkrete nuk kam pasur nga ndonjë institucion. Pavarësisht se kam kërkuar edhe tek shoqatat e grave, ose tek do të ishte dashur që edhe bashkia të kishte një mbështetje ndaj artistave të rinj, ose ndaj njerëzve që kanë 2-3 profesione, ndaj gruas në karrierë, do të ishte një mbështetje, pra jo për Teutën, po për një grua në karrierë që ka këto vështirësi. Nuk është e lehtë sot të hapësh një ekspozitë me fonde personale, se ka goxha shpenzime, dhe nuk mendoj se çdo nën e ka këtë privilegj që të ketë një fond më vete që të hapë një ekspozitë kur t'i teket. Se nuk është vetëm Teuta që piktoron mësuese, po janë pafundësisht mësuesa që njohë dhe janë piktorë. Arsye të ndryshme në jetë nga kanë bërë zgjedhin profesionet e tjera, duke qënë se piktura nuk e mbanë do të familjen me të, dhe kjo është arsyeja që ato ngelin me disë dy profesioneve.
duke qenë kështu shumë e vështirë edhe për t'i kombinuar herë pas here edhe për të sjellë ndoshta edhe ato rezultate që një piktor dëshiron për pikturat e tij. Të ndodhë që ndonjëherë për shkak të mungesës së kohës, të mos e përfundosh ashtu siç duhet pikturën? Apo nuk e mbyll asnjëherë pa u kujdesur për detajet? Nuk do ta besosh, po ka punime që kanë ndenjur 20 vite pa u punuar. Do thotë është filluar, është parë, është punuar përsëri, nuk ka ecur dhe e kam kapur dorë pas 20 vitesh për ta përfunduar. Do thotë ka të tilla që flenë aty. Megjithatë, nuk flen për jetësir, sepse... Jo për jetësir, si do mos gjatë periudhës pandemisë, si zgjova të gjitha ato punime që kisha mbledhur dhe i kisha lënë me vete, të gjitha i ktheva në vepra arti dhe i përfundova, se mora frymëzim nga pandemia. Pas ka qenë një periudhë e frytshme. Po, faktikisht. Në dim që ti dhuron shumë piktura tuat. Kam dhuruar mjaftushëm, nuk e di, mund ta thonë dhe të tjera që i kanë prekur konkretisht, por arti nuk është që ta mbaj unë. Artin kur ta jep Zoti talent, ta jep që ta shpërndash, do të thotë. Jo gjithmonë është e mundur sepse ato kushtojnë, por do të thotë në hapësirat e mundshme ose kur ki përfituar prej një shitjes, mund të japësh diçka pak tek pjesa tjetër, do të thotë. Pastaj unë bëj dhe gjërat e vogla, bëj dhe punime të ndryshme, të cilat jo se i ndjej më pak të vlerësuara, po i bëja pas ta fat që ti jep si dhurata, siç është edhe kjo që i kam për ty. Faleminderit shumë. Dhe kjo futet në stilin e pirografisë. Shumë apo. Atëherë, ne pirografinë shohim zakonisht vetëm me ngjyrën e djegjes së drurit, që vjen me ngjyrën kaft, ndërsa unë sjellja atë me gjithë ngjyra, sepse kjo është element i ynë etnografik, ky është një suljot luftëtar dhe normalisht duheshin dhe ngjyrat e kostumografisë që të jepte pamjen. Dhe punimet të tilla unë pothuajse i kam shpërndarë të gjitha. Këta dhe instalacione, punimet e tjera. Shumë të bukura. Në fakt, unë edhe të falenderoj për këtë gjë. Unë dashuroj shumë pikturën për ta parë, kuptohet, sepse nuk kam talent në pikturë, por e vlerësoj dhe mendoj se është një nga artet më të bukura. Teuta, të falenderoj, të uroj shumë suksese. Ju falenderit dhe juve, ishte knatësi. Ju kujtojmë të gjithëve që edhe 4 ditë mund të vizitojnë ekspozitën tënde. Mund të vizitojnë, mundësisht të telefonojnë në numrin tim, të cilin kam shkruar në rrjetet sociale, sepse qëndrimi në ekspozitë vazhdimisht me orarët e gjata është i pamundur. Dhe mund të telefonojnë dhe unë do paraqitem pas ditëve sa herë ato të kenë dëshirë. Shumë bukur, në fakt ju keni edhe ju aty. Unë ju përshëndes edhe ju që na keni ndjekur deri në këto momente. Ishim me piktoren Teuta Lagja, e cila na solli një atmosferë shumë të bukur në fakt artistike. Dhe ju kujtojmë pra që edhe 4 ditë të tjera, nëse jeni të interesuar të shihni gjëra të bukura dhe të pasuroni një pasditë tuajën, duhet patjetër të shkoni në Galeri Nota për të parë edhe pikturat e bukura të ekspozitës Lulebor. Ju urojmë mbrëmje të këndshme, bashkë mirë takofshim nesër, do të kemi një tjetër tematik, kështu që qëndroni në shoqërinë e programacionit të TV1 Channel. Natë në mirë.